1500 kredit buta do t'jepen nga bashkia për strehimin e familjeve të reja në Tiranë. Në janar të vitit ardhshëm, 1 milion dollar do të planifikohen nga buxheti bashkisë për këtë proces. Kalkulimi ynë është që me 1 milion dollar në arrim të zbusim 1500 deri në 2200 kredin, varësi të kërkesës për sipërfaqe që familjet aplikuese do të kenë, çka do të shkaktoj që sektori bankar të gjeneroj deri në 60 milion euro kredi të buta për blerje të shtëpive në Tiranë. Krahas dhënies së kredive të buta për shtëpi, kryebashkiaku ka deklaruar disa skema bashkëpunimi me ndërtuesit, të cilat do të aplikohen për të zbutur problemin e strehimit në Tiranë. Nëse bashkia ofron tokën, ofron pra terrenin e lirë dhe pa kosto në një nga pronat e bashkisë, për të parë se sa interes kemi nga biznesi që ti ndërtoj me kostot ulët banesat sociale. E dyta, ndërtuesit dhe zhvilluesit të kenë një bonus mbi zhvillimin e tyre nëse bien dakord bëjnë një marrëveshje me bashkinë që 1% të apartamenteve t'ia japin bashkisë për fondin e banesave sociale. Deri tani në bashkinë e Tiranës kanë aplikuar rreth 1500 familje për të përfituar kredi të butë. Deri në janar kur nis ky proces, numri i aplikimeve parashikohet të shtohet, e po ashtu edhe vështirësitë për të marrë shtëpi me kredi nga bashkia.